A ka barazë ligjinore në Shqipëri dhe kush e bën ligjin në shtëpi, burri apo gruaja? Për mendimin tim, ka barazë ligjinore, ligji bëhet nga gruaja, mendimim, se edhe unë i martuar, i kam tre femra në shtëpi, kështu që më vëm para dhe. Faleminderit. Gjithmonë gruaja. Jo, se portofolat i morën gratë, sa i kishin burrat i morën gratë, kur i kishin portofolat neve, kurse tani vetet e shpia dhe prejt aty, që po pati në këpuc me taka jo, ta këpute në kokë, po si plicove të shirat, gjithë mirat. Aty ku s'ka harmoni, bërë se ku shumë me zhjuhë, asë njerë në botë nuk i qenë ti njës të zhjuar, një e dojtë me zhjuhë, to gruja burë. A di ku... Në tapës kushe përgjishim? Shpitimi me thënë të jetën e kemi dërzo qunit, është e. Kam qenë t'i kur vetë, po me mërveshtë dhe gruës. Atë njerë gruës? Jo dhe gruën, po. I kam dërzo lekun, i kam thënë, ka që kam, s'kam mësimat e jetën. Në ato lekë që kam dërzo, në ato kemi jetu. Shumë valetirë. Gjitha. Gratë me, ku t'fali ngratë. Gratë? Ja. Barazi s'ka dhe s'do ketë, burri si që shpo. Ne imi shumë tradicional, kështu që... Po s'kam informacion... Po kush e bën ligjin në familje shqiptare? Mendoj që t'jetë fair, 50-50, më mirë është. Ken mirë kuptime njëri tjetër. Gjithmonë gruaja ka bërë dhe gruaja bërë. Burri s'ka nësë njerë, falenderit. So s'ka burra këtë gruaja? Gratë? Gratë. Unë burra. Po pëse të më gratë? Po gratë e shofë unë nash politikë, nash ku dalë në gratë, do para burra, dhe këpa tishtë. Po që jemi njëti shpija, po një rrubë, një të lajës ati, dalë në gratë, bla, para burra dhe. Kur është dokumenti, janë letra, janë gjitha këto. Me fjallë dhe ka thonë që gratë, ko banë në burrat. Dhe ku dërguja para burrit, a këtë e. Ti i përvejtë ke preferuar të tishtë? Jo, unë burrë kam preferuar. Po burme, buri, që është burë nuk e qapë bëllën burë. Ato burë e gjana nga jetë në më papustanit. Në një më qapë burë. Burë më? Se gruë, gruë ja. Gruë e ka punë të shpisë. Po? Dhe e këtë burë? Gruja është vetëm për punë. Po. Për të majtë ka la majtë? Për të jetë qatë që do gruja? Të dy e loja. Të dy bashkë. Ska bardhë nga shqipë.